Hüdbet e Gjumas. 10 ditët e Dhulhijhes, rregullat e Bajramit dhe të Kurbanit. Çdo lavdrim dhe falënderim i takon Allahut, vetëm atij i falemi dhe vetëm atij i kërkojmë ndihmë. I lutemi të na mbrojë nga të këqijat e vetvetes dhe të punëve tona. Atë që Allahu e udhëzon, nuk ka kush që ta nxjerr nga rruga e drejtë, ndërsa atë që Allahu e ka shpën në humbje, nuk ka kush që ta udhëzoj. O Allah, të falenderojmë ty që na bëre të arrijmë këto ditë të mira. O Allah, ashtu siç na bëre që ti arrijmë këto ditë, na ndihmo edhe që ti shfrytëzojmë ato me punë të mira. Dhe pranoi prej nesh e prej vëllezërve tanë musliman të gjitha veprat e tjera që na afrojnë tek ty, na i shlyej punët e këqija dhe na i ngre gradat. O musliman, keni frikë Allahun dhe respektojeni urdhrin e tij. Dijeni se ju jeni në ditë në të cilat përmendet emri i Allahut, nderohen shenjat e fesë së tij dhe haxhilerët shkojnë të vizitojnë shtëpinë e tij në kërkim të pëlqimit të tij. O musliman, sa herë harxojmë kohën kot, ndonse çdo kush që neglizhon do të pendohet nesër. Nëse në të kaluarën kemi qenë neglizhent, ja ku na është dhënë një shans i mirë në të cilin Allahu na i rrit shpërblimet. A ka ndonjë që do të nxitoj për punë të mira, sepse Allahu i lartësuar ka thënë: "Pra, bëni garë me njëri tjetrin për punë të mira." Sure Bekare, ajeti 148. Dëgjojeni këtë hadith për vlerën e 10 ditëve të para të muajit Dhulhijhe dhe kujtojeni mirë atë. Imam Ahmedi dhe dietarë të tjerë kanë përcjellur se Abdullah ibn Amr ibn As, Allahu qofti kënaqur me ta, ka thënë: "Isha tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ati i përmendën disa vepra dhe ai tha: Nuk ka ditë në të cilat punët e mira nuk kanë më shumë vlerë se sa këto 10 ditë." Pastaj e pyetën: "As lufta në rrugën e Allahut, o i dërguari i Zotit?" Dhe e morën për të madhe. A i tha: "As lufta, përveç dikujt që shkon në rrugë të Allahut me veten dhe pasurin e ti, pastaj aty i del shpirti." E përcjell Imam Buhariu: "O vëllan Islam, ndalu dhe pyet e veten, çfarë veprash bamirësie ke përgatitur për jetën e përtejme në këto ditë të mira? Me çfarë i ke bërë të veçanta këto ditë? A janë të gjitha ditët e vitit njësoj për ty? A ke agjëruar, apo a ke bërë nije të agjërosh këto ditë? A ke dhenë lëmosh, apo ndihmë? A i ke ndënjër pranë të afërmve? A i ke shfaqur bindje dhe mirësi ndaj prindërve? A i ke shtuar përmendjen e Allahut dhe leximin e librit të tij? A i e drejtuar Allahut me lutje? Tani po të pyes veten dhe ty, prandaj mbaje mend pyetjen dhe mendo për përgjigjen. Pyetja është e rëndësishme dhe e domosdoshme. Si mund të bashkohet tek një njeri besimi i patundur dhe pa më të voglin dyshim për ekzistencën e jetës së përtejme, xhenetit dhe xhehenemit, e pastaj njeriu të mos veprojë? A është pjesë e natyrës njerëzore që njeriu ta di se nesër do të jap llogari përpara një mbreti çfarëdo, ose për të ndëshkuar ashpër, ose për të marrë shpërblim të madh, e me gjitha të flej pa merak dhe ishkujdesur? Një dietar ka thënë: "Pasha Allahun, që kjo është një pytje e sakt që vlen për shumicën e njerëzve. Bashkimi i këtyre dy qëndrimeve, pra besimit për jetën e përtejme dhe mos pregatitjes për të, është një nga gjërat më të çuditshme." Pastaj, ky dietar, Allahu e mëshiroft, ka përcaktuar shkaqet e kësaj dukurie, prandaj kuptojni ato dhe mundohu të shpëtosh prej tyre. Ai ka thënë: "Shkaku i parë është dija e dobët dhe bindja e mangët. Pastaj këtij i shtohen edhe shumë të tjerë, si mos kujtimi i dijes dhe mos prania e saj në zemër në pjesën më të madhe të kohës, për shkak të okupimit me gjëra të kundërta, mbizotrimi i pasionit dhe sundimi i epsheve, tundimi i shpirtit dhe mashtrimi nga shejtani.
mendimi se ahireti është larg dhe shpresa se ka akoma kohë. Rënja në përhumbje dhe dashuria për këtë jetë, kapja pas interpretimeve lehtësuese dhe mësimi me rikthimin në mëkate. Kur përmbushen të gjitha këto shkaqe, atëherë imanin mund ta mbaj vetëm ai që mban qiejt dhe tokën të mos zhduken. Kjo është arsyeja pse njerëzit ndryshojnë nga njëri tjetri në iman dhe në vepra, ajsa imani të përfundoj në një grimës të vogël brënda zemrës. O musliman, duke qenë se këto dit janë të mëdha, i dërguar i Allahut, sallallahu aleyhi wasallem, e ka urderuar dhe e ka nëzitur umetin e vetë që gjatë tyre ta përmëndin sa më shumë Allahun, duke thënë, Subhanallah, sa i përsosur që është Allahu, La ilaha illallah, nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut, e të tjerë. A i ka thënë, nuk ka ditë më të mëdha tek Allahu dhe në të cilat punët e mira janë më të dashura për të, se sa këto 10 ditë. Prandaj, shtojeni gjatë tyre tehlilin, tekbirin dhe tahmidin, e përcjell Taberaniu dhe Imam Ahmedi, kurse Sheikh Albani e konsideroi hadithin si sahih, apo të vërtet. Një nga format e ligjëruara të tekbirit është Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, walillahi alhamd. Allahu është më i madhi, Allahu është më i madhi. Nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut. Allahut i takon falënderimi. Ringjalleni këtë sunet, o vëllezër musliman, duke ndjekur shembullin e brezit të parë të këtij ummeti. Buhariu ka përcjellur në librin e tij Es-Sahih se Ibn Omeri dhe Ebu Hurera, Allahu qoftë i kënaqur me të dy ata, dilnin në treg në këto 10 ditë duke bërë tekbir dhe të gjithë njerëzit bënin tekbir sipas tekbirit të tyre. Kuptimi është se ata të dy i kujtonin njerëzit për të bërë tekbir dhe ata fillonin të bënin tekbir dhe nuk do të thotë se ata bënin tekbir kolektiv të gjithë njerëzit. Kjo formë nuk është e lejuar. Ibni el-Hajjaji ka thënë në librin El-Medqhel, suneti i vendosur është që çdo kush ta bëjë tekbirin më vete dhe të mos ndjek zërin e të tjerëve, sepse kjo formë është bidat apo risi e pabazë në fe. Kjo formë është gjithashtu edhe shkelje e shenjtërisë së xhamisë dhe namazlive, për shkak të zërit të lartë dhe zhurmës që u shkaktohet adhuruesve që falen, lexojnë Kur'an apo bëjnë dhikr në xhami. O besimtar, dietarët kanë thënë se tekbiri është i pakushtëzuar dhe i kushtëzuar. Tekbiri i kushtëzuar bëhet pas çdo namazi, kurse i pakushtëzuari bëhet në çdo kohë e në çdo vend, xhami, tregje, rrugë, shtëpi e të tjerë. Tekbiri i pakushtëzuar fillon me hyrjen e 10 ditëve të para të Dhulhijhes, kurse tekbiri i kushtëzuar, ai që bëhet pas namazeve farze, fillon që me agimin e ditës së Arafatit e deri në ditën e fundit të Teshrikut. Megjithse Hafiz Ibn Hajeri ka thënë, nuk ka asnjë transmetim të vërtet prej profetit sallallahu aleyhi wasallam për këtë çështje. Transmetimi më i sakt nga sahabët, shokët e profetit aleyhi selam, është thënja e Aliut dhe Ibn Mesudit, se ai tekbir fillonte nga agimi i ditës së Arafatit deri në ditën e fundit të Minas. E megjithatë, dietari i Islamit Ibn Taymije ka thënë, mendimi më i sakt për tekbirin është ai që thot shumica e dietarëve të brezave të parë, sahabëve dhe imamëve, se tekbiri bëhet duke filluar nga agimi i ditës së Arafatit deri në ditën e fundit të Teshrikut, pas çdo namazi. Ibn Kathiri ka thënë se ky është mendimi më i njohur dhe sipas tij veprohet. Por ka edhe disa dietarë që mendojnë se tekbiri në ditët e Teshrikut nuk kufizohet që të bëhet pas çdo namazi, por edhe në rrethana të tjera. Vëllezër të Islamit, dita e Arafatit është një nga ditët e mëdha dhe të shënuara të Allahut subhanahu wa taala. Është dita kur Allahu e plotësoi këtë fe
dhe e plotsoi dhuntin e tij për muslimanat, sepse ai vet ka shpallur në këtë ditë ajetin: Sot ju apërsosa fen tuaj, e plotsova dhuntin time ndaj jush dhe zgjodha Islamin të jetë feja juaj. Sure Maide, ajeti i 6. Në këtë ditë shtohen lirimet nga zjarri i xhehenemit dhe Allahu i fal gabimet e gjunahet. Nëna e besimtarve, Aisha, Allahu qofti kënaqur me të, tregon se i dërguari Allahut, sallallahu alaihi wasallam, ka thënë: Nuk ka ditë në të cilën Allahu të liroj më shumë njerëz nga zjarri se sa dita e Arafatit. Në të vërtet, ai do të afrohet, pastaj do të krenohet ëngjive dhe do të thotë: Çfarë deshën ata? E përcjell muslimi. Ibni Abdul Berri ka thënë: Hadithi tregon se Allahu i kishte falur ata, sepse ai nuk krenohet me mëkatarët, përveç se pas pendimit të tyre dhe pasi ti ketë falur, Allahu e di më së miri. Një prej virtyteve të ditës së Arafatit është se duaja në këtë ditë është më e mirë dhe më e veçantë se në ditët e tjera. Aqsa profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Duaja më e mirë është ditën e Arafatit, dhe fjala më e mirë që kam thënë unë dhe profetët para meje është: Nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut, të vetëm e të pashoq. Vetëm atij i takon sundimi dhe falënderimi, dhe ai është i Zoti për çdo gjë. E përcjell Imam Maliku dhe Sheikh Albani e konsideroi hadithin si sahih, apo të vërtet. Duke komentuar këtë hadith, Ibni Abdul Berri ka thënë: Prej këtij hadithi nxjerrim se duaja në ditën e Arafatit është më e mirë se të tjerat. Kjo tregon vlerën e ditës së Arafatit mbi të tjerat. Gjithashtu hadithi tregon se duaja në ditën e Arafatit plotësohet në shumicën e rasteve. Vëllezër të Islamit, mos kujtoni se kjo mirësi e ditës së Arafatit është e veçantë vetëm për haxhlerët, sepse duaja është për ta dhe për të tjerët. Madje në këtë kontekst ka ardhur diçka e veçantë për ata që janë në haxhillok. Ditën e Arafatit, agjërimi i kësaj dite për vlerën e të cilit profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Ai ja shlyen mëkatet e vitit të kaluar dhe vitit të ardhshëm. E përcjell Imam Muslimi. Nëse bashkë me mirësinë e kësaj dite bashkohet edhe qenia e njeriu agjërues, atëherë lutësi e meriton që t'i plotësohet duaja. Prandaj, kujdesuni që të agjëroni këtë ditë dhe të bëni dua, duke ju bashkuar haxhilerëve në lutjet dhe përgjërimet e tyre, se ndoshta Allahu mund t'ju apranoj dhe t'ua falë gjunahet. O musliman, ashtu siç kujdeseni që t'i shfrytëzoni këto ditë të mira me vepra të mira, duhet të përpiqeni që të ruheni nga mëkatet dhe të bëni pendim të sinqertë. Në të tilla kohë mirësie, pendimi ka peshë të madhe, ndonëse dera e pendimit është vazhdimisht e hapur. Nëse mendja e shëndosh largohet prej mëkateve në ditë të zakonshme, këto ditë ajo largohet prej tyre edhe më shumë. Disa dietar kanë thënë se edhe ndëshkimi për mëkate në këto ditë të bekuara është më i ashpër. Dietari i Islamit Ibn Taymije, kur u pyet se a shtohej apo jo pesha e mëkateve apo dënimi i zinas në ditët e bekuara, dha këtë përgjigje: Po, mëkatet në ditët dhe vendet e mira janë më të rënda, dhe ndëshkimi i tyre bëhet në raport me mirësinë e kohës apo vendit. Audhu billahi minash shaitani rajim. Këto janë udhërrëfimet. Për atë që nderon ritet e shenjta të Allahut, do të jetë më mirë te Zoti i tij. Ju janë lejuar bagëtit, përveç atyre që ju janë thënë se janë të ndaluara. Prandaj, largohuni prej ndytësisë së idhujve dhe largohuni prej fjalëve të rreme. Sure Hajj, ajeti 30. Allahu na bëft mua dhe ju që të përfitojmë nga udhëzimi i librit të tij.